qënë se jemi dhe në fund, do doja të mos lija pa përmëndur në një uh, live që ju keni bërë me ndjekë situaj në Instagram, më bërë por, i për që shumica e pjotjeve ishin të tipit që dua të ndahem nga bashkëshorti, sepse nuk jam e lumtur me jetën uh, që kemi të dy bashkë, por më vjen keqë se si a i do të apërbaloj, ndaj nuk po ndahem. Më duko shumë e që ditë shme kjo, kjo vjen, uh, Nga frika, nga pasojat, uh, edhe mungesa e të qenur të hapur me njëri qetëri. Dhe unë jam përgjigjur, ja konkretisht këtë që përmende, jam përgjigjur asaj zojo ose nuk e di ku shishte, ishte anonim. Ishte anonim të gjithë përgjigjur. Po, ti duat t'i tregojsh burit tënë se nuk e donë. Pas ta jerdi një përgjigjë, o, oh, o, oh, o, nëse do t'i tregoj, pas ta unë i kam difmi, do përfundoj në rukë, nuk mund t'a financoj vetën, a i ka lekët, e kështu me ratë. Kjo ishte njëra dhe e dita, po edhe ajdo në djetë i lënduar. Jo, hmm. më mirë një trishtim me fundë, se sa trishtime pa fundë. Uh, uh, kjo uh, qëllëtërsia të qenur t'i hapur në komunikim me njëri tjetërn, kjo mungon. Edhe frika nga pasojat. Nga pasojat. Dhe Pasoja unë fëm, ishte dhimbja tjetërit, pra se si po, ta përjetoj partnerit ose partnerit. Shikoniki, partner unë besoj dhe jam i bindur në këtë besimin që kam, se nëse femra shqiptare dhe ishte financialisht e lirë, 70% për tyre atyre do divërcoheshë nga burat e tyre. Po mungesa e lirisë financiare të detyrojnë që ti të i, durosh të të edhe të padurosh me ndonjerë. <laughs> Shumë mesajtë të bukura në fakt për uh, atë që shka ne trajtuam për traumat e fëmiriz, ndaj nëse ne uh, kemi të gjithë nga një shqetsim, duhet të kërkojmë dim, kjo është tira e vetëme që mund të bëjmë, kërkojmë dim tek kë ekspertët, më njërë të nëzirim në si përfaj që problemet që në uh, pengojnë të ecim për para, dhe pse jo të gjemë atë uh, qetsin edhe paqen e brëndshme edhe duke medituar.